Segmenti Milot Baldren është ende në një proces kohor të pa e zauruar dhe kjo është dhe arsyeja pse për momentin këtu flasim për segmentin Milot Fier me një formulë të re e cila nuk e ngarkon shtetin shqiptar me asgjë më shumë se sa një garanci minimale trafiku. Praktik kjo e mirënjohur botërisht dhe publikisht në çdo vend botës. Ndërkohë që i gjithë financimi, një financim masiv prej 1 miliard e thuajse 200 milion eurosh do të bëhet nga fitusi i kësaj gare. Dhe kuptohet, do të kemi një aks të koridorit blu që lidh jugun e Kroacis, Malin e Zi, Shqiprin dhe Greqin në unazën ku lëviz një pjesë shumë e konsiderueshme e trafikut përgjatë sezonit turistikë.